Bune, asta nu e a mea idee. It's my home. Freda, mirëse erdha. Përshëndetje. Përshëndetje. Rrunë në durët. A bash me duart, lutem. A, së kam problem, a bash te me duart. Mirëse erdha. Ja, ja, Po Ardisa? Si po ndihesh aty në shpe? Mirë, më pritë me pushkë në dorë. Kush ashtu? Pse nuk ja zgatë dorën Marseles? Më shtrënguan dorën, Ardisa, më shtrënguan dorën. Kush ta shtrëngoj dorën? Marsela. Valon, fjalla është për ty. Përshëndetje Banor, përshëndetje Freda. Përshëndetje Valon. Rregulloj mikrofonin te mas fare. E kam kesha? Jo, jo, e pata me Valon. Sigurisht. Përshëndetje Freda. Turoj një Rinesa. Lutem. Turoj një qendrim të këndshëm Freda aty. E di që të pret një luftë e madhe. Me krejt ato që ka i shpreja. Po, Marsela edhe Leo. Vec në atë lejë si kena luftat e rrezikshme, me kështu që du të kenë disa njës shumë kujdes. Si kena më të rrezikshme. A, okej. Për shumë njës. Normal, normal. O, që cilë pasë, ka të shumë në një. Vetëm pak. Po. Marsela edhe Leo. Po, Valon? Se ku menu që një banore e re mundet mi u shkaktu ka shumë të razira. Ka darbe së mund këtë famë në mjë. Mrena momentit kështo. A ka mundësi që të citë të tjeret? Në folë, po pasirë, në folë shumë. A ka mundësi që të citë të tjeret? Shto, Andrej. A ka mundësi që të citë të tjeret? Ju prezentoj me banore në re Freden. Me cilën edhe kemi punu për para se është një prej kandidatëve në It's My Love. Ju lutem kujdes me ta sepse është në besa Skënderbeut, vjen nga Tuja. Është shumë vaj speciale, ndërsa ardhja...